Egzon, faleminderit shumë për këtë ilahi. A mund na e shpjegosh kuptimin e kësaj ilahie dhe kur e ke bërë këtë? Sori, faleminderit nga zemra për tizën që na keni bërë. Dhe falenderoj për shkruesin e kësaj ilahie, si është poeti i madh i trojës shqiptare, i nderuar i Fatimit Muja. Ai me këtë ilahi apo këngë fetare ka dashur të tregoj sulmin që kanë bërë forcat serbe ndaj familjes Jasharajve. Dhe tregon aty shumë në video dhe në Zahide, duke thënë qysh e jemi kanë duke hangër si fyrë, veç kur në kanë sulmu shkijet. Lusim Zotin e madhëruar që Zotin i patë më shiru ata, njëherit gjithë besimtarë musliman kudo që gjinde në botë juroj mujin e shejtë Ramazanit, dhe i falenderoj nga zemra profesorët e me, nga cilët ka marrë këshillat dhe jam edukuar gjithmonë për të mirën. Zoti ju nderoftë. Faleminderit shumë edhe ty Zotit nderoft, faleminderit që ishe sonte me ne. Faleminderit. Do të vazhdojmë bisedën me juve. Janë disa ditë të shejta apo disa net të mëdha brenda për brenda muajit të shejtë të Ramazanit. Një ndër to është nata e Kadrit. Dikush nga ju mbase mund të ma shpjegoni